Mirëmbrëma, në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni, protesta e opozitës mbahet paqësisht në Tiranë. Kreu Demokrat shpalos në fjalën e tij atë që e cilëson programin Republikës së Re. Lulzim Basha përsërit tezën tremujore se vetëm zgjedhje të lira dhe qeveri teknike janë zgjidhja e krizës. Ai tha se opozita nuk do të lejojë zgjedhje moniste, por u përgjigj kritikëve se lëvizja që ai drejton është paqësore. Majlinda Bregu ishte në protestën e opozitës, deputetja kritike me Bashën thotë se Partia Demokratike nuk mund të simulojë revoltën që nuk e udhëheq dot, sepse Republika Imagjinare në një luftë imagjinare me një mazhorancë që është reale dhe e rrezikshme nuk funksionon. Bregu thotë se Partia Demokratike nuk mund të flasë me vete dhe të jetojë mbyllur në një çadër. Ajo bën thirrje për rindërtimin e Partisë Demokratike. Ndërsa Lulzim Basha fliste për Republikën e Re, kryeministri Edi Rama foli nga Selenica e Vlorës për drejtësinë e re. Kreu socialist e cilësoi 18 qershorin si referendumin kundër atyre që i quajti gjyqtar dhe prokuror të korruptuar, ndërsa çadrën e cilësoi bunkerin e fundit të izolimit nga Europa. Reforma tha Rama do të sjellë hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Mirëmbrëma të gjithëve, ndër të tjera në këtë edicion informativ do të ndiqni, Komisioni Evropian përmirësoi parashikimin për rritjen ekonomike të Shqipërisë për 2 vitet në vijim. Sipas komisionit, gjatë këtij viti prodhimi kombëtar do të rritet me 3.7% nga 3.5 që vlerësohej më parë, ndërkohë që për vitin e ardhshëm rritja do të jetë edhe më e lartë, por tërheq vëmendjen se kriza politike rrezikon të dëmtojë rritjen ekonomike. Tabloidi britanik Daily Mail shkruan se 1 në 8 fëmijët e pashoqëruar që mbrin në Britani është shqiptar, edhe pse vendi nuk është në gjendje lufte. Nga afro 3200 kërkesa për azil nga fëmijët e pashoqëruar nga gjithë bota që kërkojnë azil në Britaninë e Madhe, 13% e tyre ose afro 400 kërkesa janë nga fëmijët dhe minorenët e ardhur nga Shqipëria. Ajo është një nga këngëtarët më të dashurat të publikut në të gjitha kohërat. Vijon të jetë në skenë prej gati 5 dekadash, por në jetën e saj të përditshme, Myfaret Elaze ka një angazhim që pak e njohin. Ajo prej 9 vitesh punon pranë drejtorisë së përgjithshme të burgjeve dhe evidenton talentet në këngë, pikturë, letërsi dhe aktrim pas hekurave. Protesta e opozitës mbahet paqësisht në Tiranë. Kreu Demokrat shpalosi në fjalën e tij atë që e quajti programin Republikës së Re. Lulzim Basha përsëriti tezën tremujore se vetëm zgjedhjet e lira dhe qeveria teknike janë zgjidhja e krizës. Ai tha se opozita nuk do të lejojë zgjedhje moniste dhe u përgjigj kritikëve se lëvizja që drejton është paqësore. Elona Meço ndoqi sot manifestimin e opozitës. Prania e 2 vajzave të Lulzim Bashës në protestën e opozitës paralajmëroi natyrën paqësore në të cilën Lulzim Basha shpalli atë që e quan prej kohësh Republika e Re. Mitingun me mbështetësit e vet, i dyti që kur opozita ngriti çadrën përpara kryeministrisë, Lulzim Basha e cilësoi si referendumin për Republikën e Re. Ne shqiptarët e bashkuar nuk e pranojmë, nuk e njohim e nuk do ta njohim më Republikën e vjetër të krimit dhe drogës. Dhe ja tek ka ardhur kjo ditë e bekuar. Le ta shpallim sot një zëri, Republikën e Re. Lëvizja e shpallur nga kreu i opozitës ka në themel kërkesën për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nuk mund ketë zgjedhje moniste në Shqipëri. Koha e monizmit shkoi një herë për gjithmonë. Ne as nuk do të lejojmë, as nuk do të pranojmë kur rikthimin e monizmit dhe zgjedhjet pa opozitën, ti harroj Republika vjetër e çdo kush që qëndron pasaj. Kreu i opozitës e përsëriti këtë qëndrim edhe pse ai u cilësua së fundmi si i papranueshëm nga komisioneri për zgjerimin dhe nuk përkrahet nga faktorë dhe organizma të tjerë ndërkombëtar, si dhe nga disa eksponentë demokratë që besojnë se kjo rrugë rrezikon ekzistencën e Partisë Demokratike. Historia na tregon se askush nuk dobësohet, as nuk bie nga lufta për kauzat e drejta. Në asnjë vend të Europës nuk luftohet më fort për Europën se në këtë shesh të lirisë, në këtë shesh të bashkimit, në këtë shesh të qëndresës. Ne jemi këtu që përmes Republikës së Re
t'ju kthejmë shqiptarve atë që është e shqiptarve. Ajo që Lulzim Basha e quan Republikë të Re ngjan me programin elektoral ekonomik të Partisë Demokratike, e cila premton taksa të ulta dhe paga e pensione më të larta. Republika e Re do të jetë republika e taksave të ulta, e taksës së sheshtë, duke i dhënë fund taksave të larta, vjedhjes më të madhe qeveritare në këto 27 vite. Me 9% taksën e sheshtë, ne do t'japim frymarrjes sipërmarrjes shqiptare. Do t'i injektojmë 1 miliard euro në ekonominë kombëtare, do të ndezim motorët e saj, do të çlirojmë energjinë pozitive që do të krijojë mira vende pune, e do të përmirësoj jetën e shqiptarëve, e do të rrisë rrogat dhe fuqinë blerëse të tyre. Lulzim Basha e di se me lëvizjen për Republikën e Re ka bërë tashmë kritik dhe kundërshtar, por për sa kohë siç thotë shqiptarët janë bashkuar, asgjë tjetër për të nuk ka rëndësi. A jeni gati të qëndrojmë të bashkuar derisa Republika e Re të jetë realiteti institucional, kushtetues dhe qytetar me zgjedhjet e lira të ndeshme që po vinë. Ju kërkoj vetëm qëndresë dhe bashkim, dhe Zoti do ju bekoj e do na bekoj me fitore. Deri në fitore, Lulzim Basha parashikon dhe një takim të tretë me protestuesit, por ende nuk dihet sa e largët është kjo ditë. Për zgjedhje të lira e të ndershme, të vetmet zgjedhje që Shqipëria do të ketë, për Republikën e Re të qytetarëve shqiptar, kështu si që mblodhen sot në këtë referendum, të jemi gati për të tretën të vërtetën marshimin tonë final. Kreu i opozitës e përmendi disa herë Zotin gjatë fjalimit të tij, madje dhe protestuesit i trajtoi si dishepuj të Republikës së Re. Zgjedhje të lira, qeveri teknike, Republikë e Re, Republikë e Re, Republikë e Re. Rrëfeni vërtetën tuaj, vendimin tuaj për Republikën e Re. Dhe bëuni gati për marshimin final. Më shumë se 2500 efektiv policie u vendosën për rreth kryeministrisë dhe në rrugët dytësore që bashkohen në bulevardin, ku u mbajt protesta paqësore e opozitës. Përveç forcave të rendit, gardës dhe agjentëve të krimeve, prezent ishin edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Por që mbrëmjes së të premtes dhe pak orë para nisjes së protestës, burimet thonë se për shkak të informacioneve më shumë se 20 persona me precedent penal janë shoqëruar në komisariate, ku dhe janë marrë në pyetje. Mes tyre u shoqërua edhe shtetasi amerikan Jason Morrison, i cili u verifikua pas informacioneve se po përgatitej për të krijuar konflikte gjatë protestës. Pasi është marrë në pyetje, jo zyrtarisht, policia deklaron se ai dhe personat e tjerë janë lënë të lirë. Ndërkohë, 3 orë para protestës, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Haki Çako takoi prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, të cilin besohet se e informoi për situatën. Por ndonse u njoftua gjithashtu edhe një konferencë për shtyp, ajo u anullua në momentet e fundit. Por përkundër çdo informacioni nuk u shënua asnjë incident, ndërsa Ministria e Brendshme falenderoi të gjithë qytetarët, por edhe punonësit e policisë për mbarvajtjen e protestës. Ministria e Brendshme vlerëson edhe asistencën e dhënë nga misionet e huaja si Pameka dhe ICTAP për hartimin e masave të menaxhimit të tubimit. Deputetja Majlinda Bregu shpjegoi sot se ishte në protest sepse ka shumë arsye për të protestuar, por ajo thotë se PD nuk mund të simulojë revoltën që nuk e udhëheq dot, sepse Republika Imagjinare në një luftë imagjinare me një mazhorancë që është reale dhe rrezikshme nuk funksionon. Bregu thotë se Partia Demokratike nuk mund të flasë me vete dhe të jetojë e mbyllur në një çadër ku vetë flet e vetë dëgjon. Ajo bën thirrje për rindërtimin e Partisë Demokratike. Majlinda Bregu ishte në protestën e opozitës dhe arsyeën e pjesëmarrjes, ajo e shpjegoi duke thënë se ka shumë arsye për të protestuar me gjendjen në të cilën ndodhet Shqipëria, por deputetja demokrate, një nga zërat kritik ndaj veprimeve të lidershipit të Partisë Demokratike, foli për Republikë Imagjinare dhe për PD që flet me veten në çadër. Por më ndjeni,
Kjo e sotmja, boshllëqet e bulevardit sot, janë një mesazh i qartë për të gjithë ata që duan të shohin dhe të dëgjojnë me sytë dhe veshët e demokratëve, që sot janë më shumë se kurrë vetëm. PD nuk mund të stimulojë revoltën që nuk e udhëheq dot, sepse Republika Imagjinare në një luftë imagjinare me një mazhorancë që është reale dhe e rrezikshme nuk funksionon. PD nuk mund të flasë me vete dhe të jetojë mbyllur në një çadër ku vetë flet dhe vetë dëgjon. Bregu thot se Sali Berisha është një dhe nuk mund të përsëritet, as mund të kopiohet dhe kritikon kryetarin aktual. Kjo parti ka nevojë për vizion dhe udhëheqje, jo për predikime për atë që nuk do të vijë asnjëherë. Por sot burra dhe gra që s'kan të ndajnë me njëri tjetrin më shumë se dëshirën e vullnetin e përbashkët dhe të patjetërsueshëm për të rindërtuar PD-n, është e udhës të mishërojnë në lidershipin e PD-s, shpirtin e atyre që erdhën në bulevard për të shëmbur Republikën e vjetër dhe u kthyen duar bosh në varfrinë, braktisjen, harresën në të cilën jetojnë të përçmuar dhe dhunuar nga kjo qeveri e vjetër, të cilën po e rinojmë me vjetërsinë e padurueshme të fantazisë infantile që vetëm program nuk është. Sipas Bregut, pavarësisht fajit të madh të mos pjesëmarrjes në zgjedhje, ka vend për të protestuar kundër qeverisë dhe të keqes që ndeshin qytetarët çdo ditë. Kryeministri Rama reagoi pas protestës së opozitës duke shkruar se pamja gjysmë e zbrazët e bulevardit e kishte trishtuar edhe atë. Më trishtoi, thot Rama, sepse pavarësisht se as se kanë votuar dhe as kanë për ta votuar ndonjëherë Partinë Demokratike, nuk ndjem as pak mirë që votuesit e saj kanë mbetur sot jetim të një republike fantazm. Këtë koment ai e shoqëron me një foto nga lart të protestës së sotme. Por ndërsa Lulzim Basha fliste për Republikën e Re, Edi Rama foli nga Selenica e Vlorës për drejtësinë e re. Kreu socialist e cilësoi 18 qershorin si referendumin kundër atyre që i konsideron gjyqtar dhe prokuror të korruptuar, ndërsa çadrën e quajti bunkerin e fundit të izolimit nga Europa. Reforma, tha Rama, do të sjellë hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. E gjithë kjo periudhë e qeverisë son ka qenë jashtëzakonisht e vështirë, sepse kemi qenë detyruar të punojmë në një vend ku ende drejtësia është në kthetrat e gjykatësve dhe të prokurorëve të korruptuar, të lidhur si mishi me thojnë me ata që janë ngujuar në bunkerin prej plasmasi, në bulevardin Dëshmorët e Kombit për turpin e tyre nga frika e drejtësisë. Kjo i ka mbledhur bashk. I ka mbledhur bashk në bunkerin e turpit. Ata që drejtojnë Partinë Demokratike dhe ata që vazhdojnë të qëndrojnë në krye të sistemit drejtësisë. Janë të lidhur si mishi me thojnë, por të jeni të bindur se në 18 qershor ne do t'i zbrapsim një herë e përgjithmonë. 18 qershori do të bëj që ne të hapim negociatat për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Dhe për gjitha këto arsye, demokratët e zakonshëm duhet ta lënë Saliun atje, ku kudh i mbyllur në bunker, dhe duhet bashkohen me të gjithë socialistët, pa dallim, fqinj me fqinj, bashkëqytetar me bashkëqytetar, bashkësatar me bashkësatar, për Shqipërinë që duam, me shtet, me punë, me mirëqenie. Ky është Top Channel. Komisioni Evropian përmirësoi parashikimin për rritjen ekonomike të Shqipërisë për 2 vitet në vijim. Sipas komisionit, gjatë këtij viti, prodhimi kombëtar do të rritet me 3.7% nga 3.5% që vlerësoi më parë, ndërkohë që për vitin e ardhshëm rritja do të jetë edhe më e lartë, por tërheq vëmendjen se kriza politike rrezikon të dëmtojë rritjen ekonomike. Për vitin 2017, Komisioni Evropian e rriti parashikimin për rritjen ekonomike të Shqipërisë në 3.7% nga 3.5% që ishte shifra e mëparshme. Aktiviteti ekonomik i Shqipërisë vazhdon të përshpejtohet teksa konsumi rritet, ndërsa investimet mbeten në nivele të larta. Parashikimi është përmirësuar edhe për vitin e ardhshëm, ku nga 3.6% që vlerësohej më parë, projeksioni për rritjen ekonomike bëhet 3.9%. Komisioni vlerëson se gjallërimi i aktivitetit ekonomik është shoqëruar me rritjen e punësimit, i cili vitin e kaluar u zgjerua me 6.1%, ndërsa këtë vit pritet të rritet me 4.5%.
Kjo është era e parë pas fillimit të krizës botërore që parashikimi për rritjen ekonomike të Shqipërisë ndryshohet për lart. Në 8 vitet e shkuara, rritja ekonomike është rishikuar thuajse gjithmonë me ulje, por këtë vit ekonomia ka përfituar edhe nga ambienti më i mirë i jashtëm, veçanërisht rimëkëmbja e eurozonës. Por komisioni thotë se parashikimet kanë disa rreziqe. Në veçanti, kriza politike që rrethon zgjedhjet parlamentare të planifikuara në 18 qershor mundet potencialisht të shkurajojë konsumin dhe investimet. Në krahun fiskal, komisioni vlerëson se situata më e mirë ekonomike dhe huamarrja e ulët e qeverisë solli në 2016 uljen e borxhit publik për herë të parë pas 6 vitesh rritje, një tendencë që pritet të vazhdojë. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, tregoi se mund të mos kandidojë më për postin e kryeministrit. Ish kryeministri tha se me kryesinë e LDK-s do të diskutojnë emrin e personit që do të nominohet për kryeministër. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka pohuar se ai mund të mos jetë i nominuar i këtij subjekti politik për kryeministër në zgjedhjet e reja që pritet të mbahen më 11 qershor. Me rastin e shënimit të 27 vjetorit të themelimit të LDK-s Dega në Istog, Mustafa ka thënë se para 2 vitesh e gjysmë në zgjedhjet e 2014-s si parti kishin deklaruar se për zgjedhjet e reja LDK-ja do të kishte një kandidat tjetër për të parin e ekzekutivit. Mustafa ka theksuar ndërkohë se do të ulet bashkë me kryesinë e partisë për të biseduar për zgjedhjen e njeriut që ata duhet të nominojnë për kryeministër. Edhe burimet e tjera në LDK kanë konfirmuar se ende nuk ka një qëndrim zyrtar se kush do të jetë i nominuari për postin e kryeministrit, por kanë pranuar se Mustafa e ka bërë të ditur qëndrimin e tij se përkraj gjeneratat e reja. Zyrtarët kanë bërë të ditur sidoqoftë se një prej emrave të përfolur është ai i ministrit të financave Abdullah Hoti, pavarësisht se sekretari i përgjithshëm i LDK-s Ismet Beqiri ka thënë se ende nuk është marrë asnjë vendim për emrin e kandidatit për kryeministër. Sipas një zyrtari të kryesisë së LDK-s, Hoti ka mbështetjen e të gjitha strukturave të partisë. Aktualisht ai është antar i kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe pedagog i ekonomisë në Universitetin e Prishtinës. Presidenti Nishani gjatë ditës së tretë vizitës së tij në Kosovë bëri homazhe në varrin e Ibrahim Rugovës, por edhe në monumentin e lirisë në Raçak, kushtuar masakrës masive serbe ndaj shqiptarëve atje që u bë edhe një nga shkaqet e sulmeve të NATO-s në vitin 1999, si dhe në shtatoren e komandant Zahir Pajazitit. Vizitën e tij në Kosovë, presidenti i Republikës Bujar Nishani dhe delegacioni që e shoqëron e vazhduan me omazhe në varrin e Ibrahim Rugovës. Kreu i shtetit vendosi një kuror me lule në vendin ku prehet njeriu i konsideruar si presidenti historik i Kosovës. Nishani është përulur me respekt edhe tek shtatorja e komandantit Zahir Pajaziti dhe monumenti i lirisë në Raçak. Me zyrtarëve që kishin dalë për ta pritur ishte edhe kryetari i komunës së Shtimes, Naim Ismaili, i cili tha se masakra e Raçakut i tregoi të gjithë botës ç'po ndodhte dhe sensibilizoi opinionin ndërkombëtar për krimet që po kryente Serbia mbi popullsinë dhe qytetarët e thjeshtë të Kosovës. Në shenjë nderimi të thellë, Nishani vendosi po kështu dhe një kuror me lule në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz, si dhe në kullën e familjes Jashari. Presidenti ndaloi mëtej në shtëpinë e familjes Haradinaj, ku pasi bëri omazhe dhe lartësoi kujtimin e sakrificave të saj, vlerësoi me dekoratën deri i kombit 2 heronjtë e luftës, Luan dhe Shkëlzen Haradinaj. Më herët gjatë ndalesës së tij në Kosovë, Nishani zhvilloi takime me udhëheqësit më të lartë shtetëror atje. Në bisedën që pati me homologun Hashim Thaçi, të dy liderët thanë se për Kosovën dhe Shqipërinë, rruga e vetme është ajo drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Vizita e Nishanit erdhi vetëm një ditë pas shpërbërjes së kuvendit të Kosovës dhe rënies së qeverisë së Isa Mustafës prej një mocioni mosbesimi të nxitur nga partitë opozitare. Gazetarja kosovare Arbana Xhara është dhënuar fizikisht në orët e para të mëngjesit të sotëm në Prishtinë, ku sapo ishte kthyer nga Tirana. Ish kryeredaktorja e Zërit në Kosovë një javë më parë kishte njoftuar përfshirjen në radhët e PDK-s dhe kandidimin për deputete. Ajo është njohur për kritikat e ashpra që ju bën elementëve radikal islamik, por ndërkohë ishte përfshirë së fundi edhe në replikat e ashpra me drejtues të Partisë Demokratike këtu në Tiranë. Ish kryeredaktorja e të përditshme Zëri e kthyer së fundi në antare të Partisë Demokratike të Kosovës Arbana Xhara është rrahur me mjete të forta orët e para të së shtunës nga persona ende të pa identifikuar. Sulmi sipas burimeve policore ka ndodhur në afërsi të banesës së saj. Nga dëmtimet e marra në trup, Xhara është dërguar në spitalin e Prishtinës, ku mjekët vlerësuan se gjendja është e stabilizuar. Policia e Kosovës ka nisur hetimet mbi ngjarjen e rëndë ndaj së cilës reagoi menjëherë presidenti Hashim Thaçi. Jam thellësisht i tronditur nga ky sulm, u shpreh ai. Përdorimi i dhunës është krejtësisht i papranueshëm dhe i dënueshëm e nuk justifikohet me asgjë.
Kjo goditje ulët nuk ka cënuar vetëm Arbanën dhe familjen e saj, por edhe parimet dhe vlerat demokratike, mbi të cilat po e ndërtojmë shoqërinë tonë, ishte mesazhi i presidentit. Për një akt të turpshëm foli dhe kryeministri në largim Isa Mustafa. Përgjegjësit e kësaj ngjarje sipas tij duhet të përballen sa më shpejt me drejtësinë. Incidentin e dënoi dhe ministri i jashtëm në largim Enver Hoxhaj, i cili u shpreh tronditur nga ajo që mund të ndodhë një gruaje, një nëne, e mbi të gjitha një aktivisteje e cila për gjithë këto vite nuk ka hezituar të thotë hapur dhe pa frikë ato që mendon. Xhara është laureate e çmimit ndërkombëtar për gratë të guximshme, i cili jepet nga sekretari amerikan i shtetit dhe konsiderohet si një prej zërave më kritik në shoqërinë e Kosovës. Ajo la gazetarin dhe u bashkua një javë më parë me PDK-n, hap ky që nxiti një debat në rrjetet sociale. Xhara ishte kërcënuar edhe herë të tjera për shkak të qëndrimit të saj ndaj dukurive në shoqërinë e Kosovës. Tabloidi britanik Daily Mail shkruan se 1 në 8 fëmijët e pashoqëruar që mbrin në Britani është shqiptar edhe pse vendi nuk është në gjendje lufte. Nga afro 3200 kërkesa për azil nga fëmijët e pashoqëruar nga gjithë bota që kërkojnë azil në Britaninë e Madhe, 13% e tyre ose afro 400 kërkesa janë nga fëmijët dhe minorenët e ardhur nga Shqipëria. Nga Londra informon Arben Manaj. Në shkrimin e titull harrojnë Sirinë dhe Irakun, 1 ndër 8 fëmijët refugjat pashoqëruar që mbrin në Britani janë nga Shqipëria, edhe pse vendi nuk është në gjendje lufte. Tabloidi britanik Daily Mail thekson se 13% e fëmijëve që kanë kërkuar azil nga numri total i atyre që kërkojnë mbrojtje ndërkombëtare vijnë nga Shqipëria. Vitin e kaluar nga afro 3200 kërkesa për azil nga fëmijët e pashoqëruar nga gjithë bota që kërkojnë azil në Britani, afërsisht 9 fëmijë në ditë, rreth 400 kërkesa janë nga fëmijët dhe minorenët e ardhur nga vendi ballkanik. Në bazë të ligjeve britanike, fëmijët minorenë nëse kërkojnë azil në Britaninë të Madhe, përkujdesen nga shteti për strehim dhe arsimim, derisa mbushin në moshën madhore e nëse kërkesat e tyre për azil rezultojnë të pabazuara rikthehen në Shqipëri pasi mbushin 18 vjeç. Gjatë fushatës elektorale në Britaninë të Madhe, zyrtarët e qeverisë janë vënë në presion se nuk kanë bërë sa duhet për të pranuar mira fëmijët e pashoqëruar nga familjarët dhe që janë shpërndarë në mbar Europën. Megjithatë, kritikët theksojnë se këto shifra të fundit kanë rritur shqetësimin se po abuzohet me sistemin e azilit. Gazeta citon David Davis, ministrin britanik të Brexit, të ketë thënë se Shqipëria nuk është një vend që ndodhet në gjendje lufte dhe nuk është e qartë se përse njerëzit nga ai vend kanë nevojë për azil. Arsyet se përse njerëzit mund të largohen nga Shqipëria përfshin për ndjekjen e mundshme për shkak të etnisë, orientimit seksual dhe fesë, shkruan Daily Mail e Londrës. Arben Manaj, Top Channel, Londër. Një kënd i ri zbavitës i shtohet kryeqytetit në njësinë nr. 5 në zonën e njohur si Pallati me Shqijedha, aty ku më parë gjithçka ishte mbuluar nga balta dhe inertet. Investimi i Bashkisë së Tiranës do ta zvendësojë atë me këndin e 16 të lojrave, i cili transformon të gjithë zonën në një mjedis shlodhës për banorët. Bashkia e Tiranës, nëpërmjet një investimi në zonën e njohur si Pallati me Shqigjeta, do të ndërtojë këndin e 16 të lojrave në kryeqytet në një zonë ku nuk investohej prej shumë vitesh. Kjo ka qenë një nga baltovinat më ekzemplare të Tiranës, një luc edhe një prani ujë konstante, edhe për shkak të afërsisë me lanën, bllokimeve të kolektorëve, nuk ka pasur vënie dore prej vitesh, sidomos në 4-5 vitet e fundit. Ndaj kjo është një ndërhyrje edhe estetike, sigurisht e një ndërhyrje për infrastrukturën që banorët kenë në mes të Tiranës, kushte dinjitoze, me asfaltin, me trotuarit, me ndriçimin, por sigurisht fëmijët që kanë qenë një debulezë e bashkisë tonë, një fokus për këndet e lodrave, që e kthen këndin te Pallati me Shqigjeta, këndin tonë të 16. Velia i siguron qytetarët se stafi i bashkisë do të jetë në terren gjatë të gjithë kohës për përmirësimin e infrastrukturës. Pavarësisht se është fushat, pavarësisht se janë pushimet e verës, për ne në Tiranë punohet njësoj çdo ditë. Kjo do të thotë që edhe sot, edhe në datë 18 qershor, edhe kur dikin njerëzit me pushime, bashkia do jetë në punë, që kur ata të kthehen shtator, të gjejnë të përfunduara të gjitha punët që kanë nisur, edhe sigurisht që të gjejmë një Tiranë shumë më dinjitoze se ajo që lam para pushimeve. Ajo është një nga këngëtarët më të dashurat të publikut në të gjitha kohrat. Vion të jetë në skenë prej gati 5 dekadash, por në jetën e saj të përditshme, Myfaret Elaze ka një angazhim që pak e njohin. Ajo prej 9 vitesh punon pranë drejtorisë së përgjithshme të burgjeve dhe evidenton talentet në këngë, pikturë, letërsi dhe aktrim pas hekurave. Historinë personale të divës së muzikës së lehtë shqiptare sjell gazetarja Anila Hoxha.
Këngëtarja Mifare Telaze ka 48 vjet jetë në skenë me zërin që i këndon gjithçkaje që ka lidhje me shpresën. Artistja nga Shkodra u gjit në skenë që fëmijë. Numëron 17 çmime në festivale dhe së fundmi ka marrë nga presidenti i Republikës titullin Mjeshtër i Madh. Por bashkë me këngën prej 9 vitesh, këngëtarja e njohur po sfidon përmes artit prangat që marrin lirinë e kujdo që shkel ligjin. Po ta shohësh në shikim të parë thu çka ka dashur me thanë. Një kjo dorë është e gjithkuja. Pra jena njerëz gabojmë. E gjithkush mund të gabojmë. Ja për shembull, ai ka 12 vjet po dal prej burgut, po ja si e man mend vendin e vet. E punësuar pranë drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, këngëtarja evidenton bashkë me një grup pasionantësh si ajo, çdo të dënuar që ka prirje për pikturë, letërsi, aktrim dhe natyrisht edhe për këngë. Është një talant në Elbasan, i cili ka bë 4 vëllime. Është një Amadeo Boci, i cili kur ka dalë në liri, ka bë 12 romane, ai është cilësuar vjet edhe shkrimtari më i mirë i vitit. Këngëtarja ka një sekret se çfarë e shtyu drejt misionit për të zbuluar e mbajtur gjallë të bukurën në shpirtin e çdo të dënuari. Është takimi me kolosin e muzikës Luk Kaçaj, i cili gjatë komunizmit kur e takuva Luk Kaçën në rrugë, isha me Tinka Kurtin, i thot Tinka, unë se harroj kur ti ke ardhur më parë në burg, e unë atë kohë punoshën në burg, kisha bërë një kor a capello. Një kor me 50 vet që knoshin në burg. Imagjina. Kjo më ngacmoi. Dhe rastësisht u pata taku me drejtorin e institucionit në një restorant. E thash unë sa mirë që ju takova, se nuk ju njoh, kam dashur të marr me ju taku. Po përse? Thash unë kam dëshirë me fillu punën të ju. Ai meti çuditur thonë. Qa do të bashkëton? Unë kam përner ti, hajde, po qa do të bashkëton? Unë du me baj, thash, një atë punë që ka bërë Luk Kaçë. Me që shpirtat e njerëzve. Në ndikimin e këngëtares gjatë këtyre viteve, një grup të dënuarish konkuruan në festivalin e Gjirokastrës. Aktualisht të dënuarit kanë ngritur grupe të këngës polifonike Labe dhe me Çifteli. Megjithatë, kënga që Mifaretja s'ka për të harruar kurrë, është ajo e njëtmituri në burgun e Kavajës. Dhe kisha qu disa shkrimtare, thot një djalë, unë du me repu diçka. Okej, repoje, edhe fillon me repu. Edhe difton nga jeta në burg. Ai repote dhe atë tjerë që i shkoshin mrapa me rritëm, se duket e një gjoshin ta në kohën. Edhe ma i men në lot në sytë të shkrimtarve. Momenti ma i fështirë në burg, gjithmonë për mu mesin fëmit, të miturit. Aty nuk pajtohem asnjëherë. Do kisha dashur, jam shumë e vogël. Megjithatë jam shumë e madhe, se bartin veten teme, 45 vjet karrierë, bartin veten teme, tana të çmime brenda dhe jashtë Shqipërisë. E kam drejtën për me thënë me pa legjislacionin për të miturit. Sa herë në burgje organizohen aktivitete artistike, këngëtarja nuk i pyet kurrë të dënuarit se për çfarë vepre janë arrestuar, sepse nuk do të jetë paragjykuese për askënd. Është e vështirë me ta thënë drejtën, a shumë ra unë edhe e prietoj. Ka pas raste që kam thënë edhe do iki. Ama me kam thënë jo, unë i kam vu një mision vetit, dhe kështu e shoh. Pas gjysmë finale së fundit live të spektaklit The Voice, 4 artistë siguruan biletën për mbrëmjen finale të The Voice of Albania. Ata janë Angela, Lidia, Klinti dhe Lisi. Shumë këngë moderne të risjellë nga konkurentët kanë ndezur skenën në mbrëm, por ajo që do të mbahet mend është risjellja në ekrane këngëve të legjendës kosovare të këngës Nexhmije Pagar.